Shikus në ruar, mirë broma, mirë se po takohemi në edicionin më të ri për këtë javë në Libero. Kove të fundit po lexoj shumë fjalime domethënëse në rrjetet sociale dhe çdo herë më të vështirë po e kam të përzgjedh se çfarë të sjell për ju. Sidoqoftë, edhe sonte e përzgjodha diçka që mua më pëlqeu. Janë 5 tipa të njerëzve që duhet t'i largosh nga jeta jote. Përdoruesit do t'ju duan për aq kohë sa mund t'ju përdorin. Sa po nuk u ofron atë që duan ata, zhduken. Ankuesit, ata do t'vjedhin qetësinë tënde duke u ankuar për gjëra të njëjta, që vetë nuk duan t'i ndryshojnë. Fajtorët, të bëjnë ndihesh fajtor dhe kur nuk marrin përgjegjësi. Manipulimi i tyre arrin aq larg sa që edhe ti mund të besosh se je fajtor. Konkuruesit, të tillët ndoshta duan të të shohin mirë, por asnjëherë më mirë se veten e tyre. Abuzuesit, ata abuzojnë me faljen, besimin dhe besnikrinë tënde. Abuzojnë me çka do që t'u japësh. Dhe këtë do e kuptosh vetëm atëherë kur nuk janë më në jetën tënde. Pra këta janë 5 tipat e njerëzve që ti duhet i largosh nga jeta jote. I kthehemi temës për sonte. Zgjedhjet parlamentare po afrohen, kurse propaganda politike s'është gjë e re. Fal internetit dhe mediave sociale, por edhe të sektorit mediatik të nxitur nga raportimet senzacionale, propaganda politike po arrin më shpejt se asnjëherë më parë tek qytetari, duke mbjell mos besim, e duke ngatruar njerëzit se çfarë të besojnë dhe çfarë të mos besojnë. Kur ja bashkangjisim kësaj edhe gjuhën e urrejtjes, e cila është mjaft e shprehur, sidomos nëpër komente në rrjetet sociale, apo edhe në atë nëpër studio televizive, çështja bëhet mjaft domethënëse dhe ka nevojë së paku që trajtohet, edhe nëse nuk mund gjendet një zgjidhje. Për këto e çështje të tjera do të flasim me të ftuarit e sontëm. Jeton Mehmetin, Flutur Akusarin, Parim Ollu.